Territori shqiptar për datën 13 shkurt 2026 do të jetë në ndikimin e masave ajrore të paqëndrueshme, duke sjellë mot me vranësira dhe reshje shiu në pjesën më të madhe të vendit. Paraditja do të karakterizohet nga reshje të her pas hershme shiu në zona qendrore dhe perëndimore, ndërsa pasditja vijon me reshje më të përhapura në pothuajse të gjithë territori. Temperatura minimale pritet të zbresë deri në 5 gradë Celsius, ndërsa ajo maksimale do të arrijë deri në 15 gradë Celsius. Gjatë ditës priten intervale shumë të shkurtra me diell për shkak të vranësirave të dendura. Era do të fryejë lehtë deri mesatare nga drejtimi jugor dhe jug-perëndimor me shpejtësi 3 deri në 6 metra për sekond. Deti do të ketë dallgëzim mesatar rreth 2 deri në 3 ball. Indeksi ultraviolet për Tiranën më 13 shkurt 2026 pritet të jetë i ulët rreth 2. Sipas të dhënave astronomike, lindja e diellit në Tiranë do të jetë rreth orës 6:31 minuta, ndërsa perëndimi rreth orës 17:18 minuta. Temperaturat minimale dhe maksimale për disa qytete kryesore të Shqipërisë do të jenë si më poshtë. Shkodër 10 deri në 15 gradë Celsius. Kukës 6 deri në 10 gradë Celsius. Peshkopi 5 deri në 9 gradë Celsius. Tiranë 9 deri në 13 gradë Celsius. Durrës 10 deri në 15 gradë Celsius. Kavaj 9 deri në 14 gradë Celsius. Elbasan 8 deri në 11 gradë Celsius. Berat 7 deri në 12 gradë Celsius. Korçë 9 deri në 14 gradë Celsius. Vlorë 10 deri në 13 gradë Celsius. Gjirokastër 6 deri në 10 gradë Celsius. Sarandë 9 deri në 14 gradë Celsius.